Na do t'jemi akoma bashk, arasim faqi, ne ndjehemi shumë mirë që ju kemi sonte në Odeon. Me broma. Cim, cili ka qenë rrugtimi juaj kushtimisht shkurt kështu jetësor? Jeni lindur në Laposhnik, apo? Në Vukovc, po përshka këtë emni që s'ka qene me simpatik, tash është Laposhnik. A Vukovc është që ujtë më përma herëta? Po. Vërtet? Po, Vuk, dhe më ne ma shumë ka qenë. A, ju kam dëgju shumë herë që keni thënë Vukovc, tani Laposhnik. Po. Me bashkëdyzimin e nënës Habibe dhe Rustemit në kanë bëmë. Dhe elementeve të Fahrenheitit. Po, ashtu. Pastaj... Shkollimin fillore dhe të mesëm në Prishtina? Jo, në fillim pak në Komoran. Mas ne, se në atë kohë duke, përmërë në Prishtinu duke do farë filtra, ju e dini që Sërbë nuk kanë posë qef me ordën pej Drenice, dhe më thonë Drenica është qysh në kohë, ku në matë lartë pak, dhe më thonë lje. Gjithëherë problematike, ashtu po. Për pushtetet. Tani, ashtu po, tani jo duhet me shku pak në Këft, tani pak në Magore, tani në Sadlar, tani të ordë nga Qeri, ka pak, ka pak, tani klopë. Ta klopë një ditë. Pastaj, edhe futbolist këmë qenë, sportist. Shkollën filore, një pjesë të atje, pastaj në Prishtinë. Pastaj po në Prishtinë, këtu e di që ka deri një 50 vjetës nuk luishin futbol, se këta që kanë qenë si Prishtinali, si, ju theshin, faqin tërqisht, si Prishtinali, ata i këmë në leshku që i kanë drejqin, hupa tja. Shkollën e mesme, ku kini baru rasin? Shkollën e mesme, teknike, ndërtimtarin, s'kum posë qef me shku në atë shkollë hiqë, se matematikë e kum posë neshë gjithë. Po boba i ndjeri, kishë qef sa ma shpejt me dollë teknikë, ndërtimtarisë, se u punë të ishe shumë shpejt. Edhe inxinjerë. Po, e inxinjerë, po. A që merë ke mund qafë që ku morë katrahura në kokën time, ajo s'ka lidhë. Pastaj, se ndërtimtarje shumë shtirëne, ka vizatime shumë, nuk isha ku me stërvitë, se më këmë qenë futbolist. A filove futbolin shumë herës? Kroas, asoj, po. Atëherë dy qyshe kryve shkollën e mesme, i thash babës se filove mu rritë edhe filove mi akthuj fjallën, se denë shkollën të mesme më reke. A të reke? Po. E ka pas shumë dure në eroni, interesant, po e ka pas një stilë, të rehni që unë i më konë të më thonë gjithmonë sportiste, e kur dhe kemë mahinje, i eksha, po tani i ronë fije, edhe bobën do, po, shumë mashtraj, ma bëjke me kitë durë, tahi, lapë. E ka po durë në ronë, najmë shumë të vëtitë. Në këtë periud, keni ushtruar në cilin klub futbolistik? Do më thonë, kroas studime, ma bo në fakultetin e kulturës fizike. A regjistrove fakultetin e kulturës fizike, Në vërtetë, unë i këmë kryu ma heret këtë shkollat, pionet e junior këtë, mi po atë here, ju e dini që ma shumë kanë sundu e pak shqiptari me lullë në atë kohë futballet, mëre, hajtu, e shkova në flamurtar. E këtë karjera ime, unë shë dhe më thonë, 10-12 vjetë, dhe më thonë, këmë qenë futbolist i flamurtar, bili, kur kemi lue me në vëqit tërnë, jënë konë do pantin, ako pantin në vëqit tërnë. Unë e najmë këmë kalu, mas mjeti, shumë mje më kanë prit, flamurtari me vëqëtërnën, i falinderoj shumë. Veç pak, ju gabim re shublok, më kanë re, më kanë my. Pse, edhe një gola, po që? Se, edhe është gull, po edhe më patën thonë më zgabo, po ra, se, ma hini mu të upi. Edhe himin gol. E tani, qështë thë Violeta, kuku për mu shkaj bona vetit. Mirë po isha atër pa martu s'ko lidhe. Karierin këm posë pak si shkurt, sepse për me qenë futbolist, du të me hungër t'i diti jedhë përveqasë edhe mjek e din vitamina, du të mishti trupit. E jo me hungër 30 ditë lëngë, Me speca djekës. Speca djekës, qashtu të pro.
Edhe më shkon stërvitje. Po. Si ju thoshin trenerët, u shehuni, pastaj 3 orë, jo, vini stërvitje. Po. Hamam interior. Unë Bili ka bo vaki, në unë një do djathë një spetet e shumë herë, halo pa një stërvitje, specin, rap, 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 rap. Bili, një herë i shkon, edhe i thashe, në mësëm, jem specat djek, një i shkon, gjahil. A më si më hi, 10 minuta... Të lujt. Fakultetin e kulturës fizike keni mbaruar në Prishtinë. Po. Profesori edukatës fizike i martuar me Lapjone. Po. Kombinimi i mirë këtu. Deri para se më martu, jam kon 100% drenicak. Tash jam drenicak vetë 30%, 70 jam Lapjan. Violet nuk o mi, po që ka ti bësh. A e ti pse, kisha qenë ruha, halo, drenis, po kur pa të rrëhet për në remendimin. Qa për i thue? Qa për i thue? O, valoj, Lapjan jam. Po që që? E duke pas parasysh zhvillimin e pacërkave, dhe se ma përkujtoj pak pacërka kërë fëshin këta mendimi im personal është, nuk duhet me morë dhe tragjike martesën e tyne, se ato e kemi dhe si kush me hi në Evropë. A duhet gjithësysh do mi martua? Gjithësysh, nuk liberalizimi, një pejtë, orte dhe liberalizimi vizam duket. Antari Komisionit për Integrime? Antari Komisionit për Integrime? A hene dhe kjo në atë pikën e? Po kjo e vëtë kjo në fund, adin në fund. E, mi për interesan, edhe ato gjungën, së mëshë me kuptu, me një vërrim, ku kje djoni, kemë dhe që e mjellëm një njëri, kënë e mjellë? Tani jeni artisti lirë. Urna? Tani jeni artisti lirë. Po, artisti lirë. Me dëshirë keni heqë dorë nga arsimin, atë kohë për mi lënë rogën dikujt nga kolegët. Po, në vitet e vështira, vitet në dhejta. Ka qenë fillova, tash lënë dhe me ka qenë specifike, të edhin kur fillu në përgarozha, edhin të edhe arsim në përgarozha, e në përgarozha geografi, histori, hahë di qysh, po në përgarozha fiskultura, edukat fizike qysh. Atere fillu, anë i tha dilë, u dushke në bërë. E tash aji që në kilëquë shpinë, krejtë mërena, të erënë, thashtë, thashtë, në jemë të edukat fizike, e të mërehin mërena, tha, mërë, qyshin mërena. Që të edhe o borin pëzën, a? Po, aji i kishtit strukat e të palo pantot, anë i tha, kur tha më shumë, edhe filluva pak edhe mu plok, saltën, së mu shumë me bon, atërë një kolegë të më qënë shumë majri, jelë qëve venë edhe ishpuna me thonë drejten, tani filluva në humor se kjo parë janë shumë e poshtër, filluva këne me morë ma shumë, këne me shumë për shumë sa 30 rrugat arsimit, kërë që janë e, kështu që arsimit e buna, qau, arrivederci. Cim, edhe humor keni fillua shumë i ri me... Bilione me humor, kështu në televizion e im dojtë shumë vënë, se në atë ku, ne me dintë i shtetet socialiste, komunisti, kanë posë do farë, dhe më në duke pak me konë, më së thamë shpion, po pak mjë, ati shteti mjë për me hime dhe për të usë. Mjë për shtatë, me qenë elastik. Po, elastik, që ashtu bëshë ma shumë në për kafe, në për darë, sma, vetëm e vetëm për mu të regu, kurse si nuk mësha në RTK. E i falin dhe rektu, nështi nuk on reklam, kjo Mustafa Lilit. Jo, absolutisht. Aj, mungon lesin e qumilin, dhe mund, aj ka, në ka në televizion. Ju ofroj? Edhe pse ka pas shumë peripeti tjera, si redaktore, producent. Aktor të rrugve tjera, mirë po, ati i falendroj, se që këtë që jem, dhe më thonë, RTP-ja. RTP-ja, ka qenë atë? I falendroj, mes me paskan RTP-ja, sot nuk isha kë. Dhe më thonë, edhe njerë i falendroj këmë. A ka qenë ndra juaj futboli, sporti, apo humori? Apo këto njëla e kanë plotësu njëla tjetërë? Farnajmë se nështë e dinë... A ka qenë ndra juaj sporti, apo humori? Në kështu. A ke fillu mu plaka? Urna? Asponina? A ke fillu mu plaka? Nejmë Asponina. Mi, po, normal është, kur shkujnë senet, dalë nga dalë, nejmë është okej. Po me shku senet tonë tërtë, atërë dhije që... Me citë të parecë. Po, visë bënë njëherë me komë, me, së përtë.
mirëcim, ne do të jemi akoma bashkë. Okay. Do t'i ftojmë në vazhdim përsëri aktorët e humorit, më na sjell emocione humorit.